prej gjonave që janë prej veprave që shpëtojnë një jun nga zjarri I xhehenemit është falja e 4 rekateve namaz para dreke dhe mas dreke, mas farzit, pra para farzit dhe mas farzit. Pejgamberi sa osëm ka thënë hadithin e sakt, ai njëri që fal 4 rekat para farzit drekës dhe 4 rekat mbas farzit të drekës, harremahullahu ala nar, Allahu do t'ja bëj haram trupin e ti zjarrit të xhehenemit. Allahu do t'ja bëj haram trupin e ti zjarrit të xhehenemit. Bëhet fjalë gjithmonë për atë ditë. Jo për gjithmonë, bëhet fjalë vetëm për atë ditë.